Forina edhe sot vazhdon të qëndrojë zhytur në ujë, ndërsa banorët vijojnë betejën me pastrimin e hapësirave të përmbytura. Pamjet nga tereni dëshmojnë për bodrume të mbushura me ujë, obore, rrugë sipërfaqe bujqësore që në përmbledhje japin pamje të një situate teje të vështirë në për të cilën kalon fshati. Dëmet materiale sipas banorëve janë të mëdhaja, por fatmirësisht nuk ka pasoja në njerëz. Por natë e mbrëmshme u riktheu ankthin e përmbytjeve të rreth 50 viteve më parë, kur pasojat thuhet të kenë qenë më të mëdhaja. Pasojat janë të mëdha për shkak se shumica e kësaj lagje janë me podrume. Uji është nivel 2 metra në podrume, gjithçka që ka pasur në podrume është shkatruar. Domethënë është të mëdha janë për shkak se vërshimet gati para sa 27 vjetësh, 26 vjetësh po, 79 njëta situatë ka qenë, edhe tash, por tash ka qenë niveli i ujit më i ulët në krahasim me 79. Po realisht kemi pak dëme materiale, ne kemi marketin Fikri Kompani, ki rast është shumë i rast i rënd për fshatin Forin, ki rast ka ndodhur vitin 1979, na përsëritet për s'diti herë, rast që se ne përshkruajmë në rinie, nuk e dim, po na shqetësoi pak, po faleminderimit i takojnë të madhi Zot që sot jemi kështu si e shefnim. Sipas informacioneve që i kemi, po ka dëme materiale, po drumet janë të mbushura, po shpresoj më ketë dëmet, më ketë ndaj të lëndot ose pleçka që janë të vetëm pa fëmijë, normal që janë të gjithë në mërgim. Ke bje ndim se ka makinat kanë shpëtuar, nuk janë mbushur me ujë. Bërë të adversën me kaq. Ka pas mundësi tjetër më keq. Tive me podrume, po. Po, nuk kom podrume, kom 1,20 metra shpejt, jam në rregull. Vaktin e qendes, kanali ishte i mbushët me ujë i Jahorkës, edhe mbusheshte nalceja për tepër tërma. Mas ande pi nalt ke foshat, ke ore vardarit e poshtë, ka pas të mbushme me ujë arat, edhe na për shtëpia që është djerë, mas ande o djerë kret katundin, na për katund. Edhe dikush ka na për shtëpia që kanë podrume sente, edhe që ato i kanë për cerë. Kjo na tjetër për fundi kojshit, kanë dikush kanë përmbitje na për oda, edhe tërmo kanë që kanë me podrume nga treja edhe atë ndika tërmo. Po domë ke une ka veç në hodnik, a kemi njëllarët ke
atë është dom ka më shumë, ka ujë të kitë mrenda. Familja që në gurbet, shtëpia që në bosh. Thonë se mbrëm i gjithë fshati është vënë në punë për të parandaluar pasojat, e bashkë me ta, institucionet kompetente si dhe ndërmarrjet komunale. Pram ishin natën derim 3 kom qenë këtu, të pozharnës kanë qenë me 3-4 vetura, edhe mund të ketë edhe dikush tjetër, por nuk i njofim ato. Kam pas lëvizje, ka pas akci, ka pas në përkatun, gjajti se 50% katundarët, jo me kamiona, jo me grill, jo me bagera, që kanë fukë kusë më ndalohet. Ajo po në Zotit që e ka caktuar, ama ne pastërtijën vetë që duhet të bëjmë nuk e majmë. Kanalit e po është jahor ka qka është e ngushtohme në kretë, si cef maqine dhe lujtit e po është, ma shumë nuk i e. Ama ka edhe damena për shpia. Ka pas ndihmë, së thomë gjinaf. Ka mundu që shkjo pon Zoti, nuk mund t'i thush, kërkuj kur gjo, nuk është pon që edhe si e kanë zanot. Kjo parti, që jo parti, nuk o pon partije, kjo pon Perëndeja. Është edhe, o për brejtë adversës të një vit, unë e majment këtu traktor kisha, unë nuk duk është traktori, unë qatë frejke kisha, me kaq, ato damet nuk do t'i ndjoj. Banor, kishte për kësaj njësi zarfik, se kishte që ato që kishte, në më kjo pon Perëndejes. Dhe me thënë që të kush e ka thënë si mund? Sa ka mund, që mund është. Hakatën me rërë këto, ama nuk mund është, kishtë shumë ujë, nuk e di sa ke pas. Unë për vete kam në cijet për shkak se ta natën këmë qenë kujdestar në familjen timi. Që ndru në shpia? Po, në shpi, kemi punu me agregata, rims kemi pas, 2 motora kam punu pa ndërprej, tash diçka të temë. Ka qenë e vështirë? Vështirë, për shkak se edhe kemi pas fëmijë të cilët kanë qenë të stresuar. Mbron bashkia lokale ka qenë angazhuar në stop, për shkak se edhe djali im është pjesë e bashkisë lokale, deri në ora 5 e kanë menaxhuar situatën. Ka qenë edhe deputeti i fshatit, zotëri Lade Gjaferi, i cili ka qenë në stop në teren, ta nata ka qenë në teren, ka qenë njësit zarfikse, janë paraqit prej kyçit të kuq, për ndihma kush ka nevoj, diçka të them. Përfaqësues të komunës së Gostivarit i gjetëm edhe sot në terren. Safet Hasani nga sektori për punë komunale, komunikacion, mbrojtje dhe shpëtim thotë se ata kanë ndihmuar me të gjitha kapacitetet që kanë përmes ndërmarrjeve komunale. Do të ngritet komision përkatës që do të evidentojë dëmet të cilat më pas do t'i përcjellën qeverisë. Ne si komunë, me të gjithë institucionet kena qenë në bashkëpunim dhe të gjithë qytetarëve i na mundu të ju dalim në ndihmë. Zonat më të prekura në komunën e Gostivarit kanë qenë fshati Forin, fshati Llakavic, Turqani Vogël, disa lagje të qytetit. Në fshatin Forin, komuna e Gostivarit me të gjithë potencialin në të cilët i ka pas institucionet, kena qenë në bashkëpunim me këto banor të ju dalim në ndihmë. Për pastrimin e fshatit, ne sot i kena dalë në teren, jena të angazhu me të gjithë ndërmarrjet të cilët i posëdojnë ato makineri dhe jena të dalë në ndihmë aq sa kena mundësi banorëve të fshatit Forin. Për vlerësimin e dëmit presim tash të formohet një komision edhe të dilet në teren, edhe të vlerësohet dëmet të cilët u janë bë banorëve të fshatit Forin, edhe banorëve të cilët i janë prekur nga vërshimet. Përveç Forinës, që është vend banimi më i goditur, janë përmbytur edhe sipërfaqe bujqësore në fshatrat Çajl, Turqani Vogël, lagje të Gostivarit dhe Vrapçisht.